Juristi Romeo Kara ka reaguar pas deklaratës së Lulzim Bashës se Partia Demokratike do t'i pri betejës popullore për ndryshim për largimin e këtij regjimi politik. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Romeo Kara shkruan se Partia Demokratike fillimisht duhet i pri betejës për të pastruar lumin brenda vetes. Partia Demokratike t'i pri betejës për të pastruar lumin brenda vetes, lumin e korrupsionit berishan, që përveç se Shqipërisë po kërcënon edhe vetë Shëban. Partia Demokratike tashmë nuk ka më as moralin dhe as takatin t'i pri më as një gjëje tjetër. Më e mira dhe më e mundshmja që Partia Demokratike mund të bëjë, është që të shpërndahet përfundimisht duke tërhequr këmbën zvar edhe për PS-n, LSI-n e të tjerë. Jemi të tejngopur nga maskarada e kësaj politike dhe nga drejtimi i ajdutëve. Vendit duhet i prinë vetëm forcat e reja politike.